got rosé. Të pim një got rosé. Një got rosé. Një got rosé. Dy got rosé. Një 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 got rosé me Roza Merati. Përshëndetje miq, jemi në pasditën time të një gotë roze. Na ndodh shpesh të kemi ditë jo të mira. Zgjohemi në mëngjes, dalim nga shtëpia duke menduar se si do të jetë dita jonë më pas. Ka raste kur në rrugë takon njerëz nga ata të cilët edhe një ditë të zymë ta bëjnë shumë të bukur. I tillë është dhe personazhi që unë sot kam ftuar në një gotë roze. Ai për mua është një mik shumë i mirë. Është një mik i rrallë. Për ata që e shohin nga ekrani, është djali i talentuar, djali që ditë këndoj çdo rrymë muzikore, djali që ditë ndez atmosferën dhe kudo që ai është, ka gjithë një fest. Djali që ditë i këndoj nënës, shoqërisë dhe dhimbjes, është një artist me gjithë kuptimin e fjalës, nga ata të paktët që janë artistet dhe në shpirt. Fal dashuri për këdo, sepse, si çdo dhe ai vetë, kur gjëra bëhen me dashuri, asgjë nuk është e vështirë. Sot e kam në studio për të folur gjatë dhe për të emocionuar me jetën e ti. Zonja dhe zotrin, kam në një gotë roze, Aurel Thëllimin. Aurel, falemderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Falemderit, është kënaqësi dhe më ke emocionuar që në fillim të bisedës, nuk do doja të isha serios, por këtu kam marrë formën e emisionit tënd që sot është nga më të bukurit dhe që të imponon të flasësh dhe të tregosh gjëra të vërteta, sepse një gotë roze e përcjell me aq dashuri nga Rozana Radi dhe e personifikuar me Rozin, është një vlerë televizive që çdo artist sot në post mitësin e vetë e diskutojmë dhe themi që vërtet gjërat reale ndodhin ke Rozi. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. Aurel, nuk është hera e parë që ti shkel në studion time, por për të folur për Aurelin, jetën e ti private, karrierën e ti, ky është momenti yt. Faleminderit. E di që kjo do tjetë një biset e bukur ashtu si që ti ke dhe shpirtin, për të gjitha to që të njohin. Dhe unë të doja të filloja bisetën me këtë foton këtu. Ja shojmë këtu. Korça. Korça. Është shpirti im, është fëmiria ime që ka qenë e bukur në 18 vitet e saj, në adoleshencën time, është një qytet që më lidh me traditën, më lidh me formimin tim, është ai qytet që më ka imponuar të bëhem Aureli, sepse duke njohur rënjësisht atë qytet, duke kënduar në çdo cep të atij qyteti, aty ku sot prehen dhe prindrit e mi, merr një vlerë akoma më të madhe, sepse është qyteti dashurisë dhe qyteti që unë i detyroj vlerën që ka marrë nga ai qytet. Është gjithçka për mua. Një ditë të bukur, qyteti të Korçës ju shtua e qara e një fëmije i cili pak vite më vonë do të bëj një këngëtar i cili do t'i këndonte të gjithë rrymat e muzikës, si që thashtë edhe në hyrje të emisionit, të rock, popullore, muzike let, balada, ritmike e shumë të tjera. Dhe ky djalë, Korçar, vjen nga dashuria e këtyre prindërve. Pa, kanë qenë që të pagëzuan me emrin Aurel. Po, si është historia e emrit tënd? Ka qenë një histori shumë e bukur, se babai im dhe mamaja ime kanë pasur një distancë moshe shumë të madhe. Babai ka qenë 22 vjeç më i madh se mami. Kanë kaluar një peripeci për të kaluar në martesë, sepse familjet nuk kanë qenë dakord për arsyeën e moshës së madhe të babit nga mami. Mami ka qenë 22 vjeç kur është martuar me babin dhe babai ka qenë 42 vjeç. Dhe mbas shumë peripecish ata nuk bënin dot fëmijë. Mbas 6 viteve martes, nëna ime sjell në jetë motrën time. Dhe mbas 3 viteve të motrësime që ishte ndaluar reptësisht, e kështë ndaluar doktori, vinë në jetë unë. Do më thënë, në gjitha të mu stërmundim që kështë bërë nëna ime, për të më... Ua, po dhe këtë foto, ku e kini gjenë? Do më thënë, mos dëshiren e familjes kam një ndurun,
sepse nuk dëshirëm. Sepse nuk duhet që mami të bënte fëmijë, por teza ime ka thënë që ti ke vuajtur gjithë jetën për të bërë fëmijë dhe tani që Zoti të duroj fëmijë, ti nuk po e shijon. Dhe Linda unë më kanë vënë emrin Aurel, Aureol, sepse ishte një gjë e ardhur në mënyrë të pa dëshiruar dhe ishte një gjë që koha e tregoi që duhet ishte. Të lagjëm këtu. Lagja Radoneci. Radoneci është gjithë familia ime aty. Domethënë kur familia ime bënte një jetë larg ambientit ku unë jetoja në ambientin e komshive të mi, ka qenë një zonjë grua lude quaj, që mami duhet të shkonte në punë se mami ka qenë shitse mishin. Në atë kohë dhe oraret ishin të tilla që zgjohej që në 4 të mëngjesit që shkonte në dyqan dhe unë jam rritur nga një me shumë dashuri nga komshia ime dhe nga fëmijët e saj që unë sot ndjehem pjesëtar në familjen e tyre dhe ata nuk më kanë asnjësuar asnjëherë nga vetja e tyre duke më quajtur djalin e vogël të familjes. Ka qenë një fëmijë shumë i lëvizshëm, nuk i lihet dy gur bashkë. Ke marr informacione shumë. Jo se tani ke ndryshuar. Jo, ke rritur ti ke lidhje me miqtë e mi të zemrës. Po sigurisht se se fëmirin ti me kështu e din vetëm disa veta, e din, por të mos të vetëm dy vetë. Cilët janë këto dy vete? Dihet, botërisht, që unë kam dy miq zemre në Korç, ka qenë Eva dhe Matilda. Ne jemi rritur që 4 vjeç deri sot, nuk i kemi humbur asnjë kontaktet me njëri tjetrin, ne kemi një marrëdhënie e te kalon dhe junoren, mund të them. Sepse ne e njohim njëri tjetrin tash, e kemi njohur gjithmonë me sy, por kemi kaluar një fëmijëri aq të bukur sa kemi bërë dhe një pakt që ditën e dasmës do dilim të luanim në obor, pastaj të bënim ceremoninë e martesës. Dhe kështu ka ndodhur, dhe kështu ka ndodhur vërtet. Unë në momentin në orën 11 të paradites duhet të shkoja të merja Eldën me atë ceremoninë ton pagane që kemi ne në Shqipëri që nisemi me taksit. Jo, unë kam luajtur me Evën në obor dhe pastaj të dy kemi vajtur, jemi veshur dhe kemi marrë nusa. E pas keni ruajtur premtimin që i keni bërë njëri tjetrit kur keni qenë fëmijë. Në çdo gjë që e bënim, çdo arritje që e bënim ja dedikonim njëri tjetrit. Domethënë unë dhe sot e kësaj dite kam shumë të vështirë të flas me këtë lloj miq që për artin, për karrierën, sepse nuk dua që të vënë të dukem sikur shkosa kam arritur unë. Jo, ne jemi rritur bashkë dhe çdo sukses apo dhimbje kemi ndar bashkë. E shikoj se të qesh fytyra të kletë. Po është, janë gjithçka, janë ata, dëgjoj, janë disa gjëra në jetë që unë jam i falenderuar Zotit dhe jetës që kam patur mundësi të njoh vetëm njerëz të mirë të vetes. Unë jam rritur aq bukur, gjatë 5 vjeç në Pallatin e Kulturës apo në Teatrin e Qytetit të Korçës me këngëtarët më në emër që kanë qenë atë kohë, Mira Babaliu, Pollum Belmazi, Lindita Theodori, Afërdita Zonja, Mëtej, me rritjen time në mosh, kam njohur artistë të teatrit të Korçës si Zamira Kita, Lazarela, Arben Dervishi, Adrian Njorgji, shtikona e muzikës. Emrat të mdhenjë të gjithë të artit shqiptar, Elita. Shiko çfarë fati kanë patur për të krijuar një jetë timen, duke mësuar, duke marrë shembull të jetës reale. Unë kam qenë natyrë që kam fituar në klasë të 4 çmimin e parë në të Shqipërinë në Olimpiadën e Matematikës. Domethënë kjo gjë ka ardhur aq natyrshëm dhe unë jam rritur aq natyrshëm me këtë lloj ambicie pozitive, në thonjza, sepse ky fëmijë gjithanshëm. Sepse do thash duke qenë në këtë ambient, duke njohur këtë lloj energjie, duke njohur këtë lloj kapacitetesh dhe shkoj në gjimnaz dhe kam mësuese kujdestare Ermina Babaliu. Mësuesja jote kujdestare, po, Ermina Babaliu. Shiko çfarë lidhje kam patur. Shkoj 6 vjeç dëgjoj në qytetin tim, në estradën e qytetit Ermina Babaliu që këndon. Haroje, haroje, ti dashurin tëm. Dhe unë kam mësuese Ermina Babaliu. Dhe akoma më të bukur. Si ishte Ermira si mësuese? Ja, të dëgjoj sa e bukur ka qenë jeta ime në këtë periudhë. Përpara se të shkojmë ke Ermira Babaliu, të lutam më kujto, ne shkojmë me Shirlin në 88-ën, përfaqësojmë Shqipërinë në Turqi dhe fitojmë çmimin e dytë në Europë. Domethënë me shoqërinë tonë të lidhur në mënyrë të rritur në mënyrë të barabartë me njëri tjetrin, pavarësisht se vinim në dy familje të ndryshme, Shili nga një familje doktorësh, unë nga një familje shumë e thjeshtë, nga një baba shumë i lexuar, shumë i artikuluar, nga një nën garipe, nëna ime, dhe kishim të ngjashme nënat me Shilin dhe diskutonim gjithmonë në atë privatësinë tonë. Ne kohën e tepërt e kemi kaluar jo kot. Ne kemi kaluar gjithmonë në dobi të
të punës apo të marrëdhënies që kishim për të mirën tonë në të ardhmen. Për televizionistin që na ndjek, Aureli kote fundit ka provuar të bëj prezantuesin, ndaj nuk po pushon në këtë moment. Jo, do të ftojmë edhe për Ermira Babaliun, do të tregoj edhe këtë, po e përmbledh shumë tjede. Shkurt. Dhe e mbyllim këtu. Dhe e kam kujdestar Ermira Babaliun dhe ndodh që mua më bëhet një ofertë pune në moshën 13 vjeçare, viti i parë gjimnaz, të këndoj atë ish turizmi Korsës Hotel Valbona dhe un këndoj në darkë me mësuesen time kujdestare Ermira Babaliun. Si ishte Ermira si mësuese? Komplet ndryshe nga Ermira artiste. Si? Ishte një grua shumë autoritare. Ishte një grua shumë zonjë në komunikim, sepse jepte lëndë shumë të rëndësishme, filozofi. Dhe ishte një grua shumë hierarkike në marrëdhënie me nxënësin. E kundërta ishte ta kishe si mike apo kolege. Ndryshonte marrëdhënien si, do të thënë, ju kishit marrëdhënie dhe jashtë, sepse këndonit bashkë, siç e thënë ti. Po, sinqert po. Çfarë ndryshonte në momentin që e mbyllte derën e shkollës? Aty ishte mësuesja ime. Shkollën fillore, ti e ke përfunduar në shkollën mësojntoria, mos gaboj, dhe më pas ishte një tjetër shkollë ku do të përsosje njohuritë tua muzikore. Jo, Rozi, shkolla... këtu ka qenë shumë e bukur. Teftatashko. Unë kam filluar shkollën tek 24 maj. Me dhe bëja muzikë, kemi patur një pedagoge që ne sot në rrethin ton shumë të ngushtë e diskutojmë pasi me Parmashi, ka qenë një grua zonjë që jepte muzikë. Po pse qesh në këtë? Po qesh sepse do ta them se qesh. Sepse ne ishim ata fëmijët e përkëdhelur të qytetit që këndonim deri në klasë 4, u kam qenë ke 24 maj. Po. Dhe dëgjoj çka ndodhur. Pati me Parmashi ka qenë një grua shumë e përgatitur, motra e Tomi Buzukistit, dhe vinte në klasën tonë dhe gjithmonë thoshte: "O mizerabla." Dhe kjo mizerabla u kthye në hit në shkollën tonë. Domethënë sa kalonte Fatime në gjithë ishim mizerabla. Ishte si puna e saj fiske sa ato. Dhe ka qenë një ditë e bukur, dita e parë e shkollës në fillim shtatori, dhe ku erdhi Fatime që gjithmonë që vinte me një energji, një grua shumë e bukur, një grua vërtet artiste që në aparencë, por dhe shumë e përgatitur, në profesionale, dhe erdhi e trishtuar dhe nuk e di, dhe unë që thash, "Ka mizerabla sot me korçarçe." Dhe ajo që tha, do ju, ja, një lajm shumë të keqta, Aurelin tha, është caktuar nga komiteti i qytetit të Korçës tani në shkollë tjetër, dhe unë thash, e një që më foli mirë, kjo më oqë nga klasa. Dhe unë u detyr, më të shuan komiteti në shkolla mësentore, ku aty e kam definuar 8 vjeçarën, dhe pastaj tek shkolla Teftatashko Koço, që kam patur një histori shumë të bukur. Edhe aty ke histori të bukur. Kudo kam histori shumë të bukura, sepse për muzikë isha vetëm unë çunë, ishin 16 goca. 16 goca? Po, edhe ishin një 6 çuna, 7 çuna që bënim lëndët e përgjithshme bashkë, sepse ata ishin për pikturë. Do me të logaritë, kemi qënë vetëm një çun që ishte për kanto, unë 16 goca si dhe disa çuna. Si adivje? Po prit, kjo më ndoj që dhe në universitet. Vi këtu në universitet, pastaj filloj, në më ndoj nuk e di mori komplet ndryshe jeta ime në universitet. Do ja tregoj vërtet ashtu si shmë ka ndoj. Jo, mos... Konkuroj në Akademinë e Arteve, basi kisha ardhur shumë i formuar nga shkolla e mesme, kam patur rreth vetes shok dhe shoqe shumë të pregatitur, Paola Kondakçi, Elton Mema, Ornella Mema, sepse ata u martuan bashk, Belmar Gakushi, unë i mbaj mend sepse ne takohemi dhe sot me të njëjtën dashuri, dhe kur kam ardhur të konkuroja në Tiranë, gjeta një atmosferë tjetër, që s'kishte lidhje me artin që kisha bërë deri në ato 18 vite. Domethënë gjeta, unë sa do futesha për konkurs, dëgjoja disa çuna që doshin, do fitojnë këta të ardhurit, jemi ne këtu. Ishte një presion që në për momentin nuk e kuptova. Dhe kur futem dal para komisionit që ishte i përbërë nga Shqipe Zani, nga Qoçako, Nina Mula, personalitetet e artit shqiptar, Zana Frashri, profesori im, Buran Spaiu, dhe unë sa do vëdorën ke piano, nga Qoçako tha, o, ti e nga Korça, duke shta shikuri, tha, ti lere, ti di fiton. Ta shumë. Nga pozicioni fitonit? Po, vetëm nga pozicioni që mbajta dorën. Ma bëba pozicionin mirë? Po, pa, dorë. Ka një sekundë të lutem. Vetëm isha i, ja, kështu që erdha me gjithë të presion që kisha kaluar, ja. Hyra atje, vura dorën në piano dhe ndenja kështu drejt. Ai tha, "Ti duket se je nga Korça." Ka thënë profesor Gajo Çako. Fitove tha. Jo, prit një minutë. Dhe na shumë po të filloj të këndoj diçka, po bëjna vetëm një vokalist. Sa fillova unë, mi, ti fiton, tha. Dhe dola jashtë. Dola jashtë, për kësha shumë frikë. Sepse kishin gati 90 veta jashtë konkuronin, çuna, gra, goca.
mirë dona jashtë, prap vazhdonte që, po unë kam babain në rinë, asë është e një rinë, o unë kam ardhur kështu, dona jashtë ashtë, po mua më thamë fitova, po ku di unë ika? Dhe ika kështu, ika si njëri që, nuk e dinte për çfarë kishte ardhur. Domethënë, u vajta konkurova, po nuk e dija për çka kisha vajtur nga kjo trysnia që kalova para se të futesha. Dhe dëgjoj Rozana Radi. Kur doli lista, kishin fituar 21 çuna dhe 21 goca dhe një çun. Dhe një djal. Po. Nuk e di se si kam patur fatin që në klasë të kem emrat të muzikës lehtë, që kanë qenë Ledina Çelo, Vikena Gamenica, dhe domethënë që nuk gënjej për asnjë gjë, sepse kjo ka qenë realiteti, dhe pastaj me shtesat, pas 6 muajve ka ardhur dhe një djal tjetër në klasë, por gjithmonë kam qenë i privilegjuar dhe kam patur gjithmonë shoqëri me femra sepse e tillë më ka ardhur jeta. Un mendoj që ti duhet dalësh më shpesh në për intervista, sepse publiku për te asaj që të njeh që je këngëtar shumë i mirë, të të njohë që ti ke një sens humori, domethënë, ardhjet e vija në Korç kur ti nuk je aty janë shumë të mërzitshme. Dhe po, të thash, un jam në fund fundit secili prej nesh e ka arritur qëllimin e vet në anë profesionale, por në tavolinë apo në ambientin familjar ne jemi njerëz si gjithë. Ti je i veçantë. Po, viti i parë i Akademisë Arteve ka qenë vërtet me një intensitet shumë të madh dhe në fund të vitit të parë kur unë mbaroja shkollën, kisha provim sezon provimesh, më marrin telefon dhe më thonë që nëna është sëmurur. Domethënë. Qëndro këtu. Nuk do doja ta acekrim nënën tani, sepse jemi ende në... Jo, unë e mbaj mend, prandaj do ta them. Ka qenë 18 qershor. Nuk po më lë të nderuar teleshikues. Jo, nuk do ta humb sensin logjik. Ne kemi përgjigjen. Nëse do të vazhdosh kështu, unë do vi të ulem aty afër teje dhe do flasësh vetëm. Pra dukem që jam shumë. Ja, po ulemi sekond, ja po ulemi sekond. Jo, aty qëndro, aty qëndro. Afro pa këtu. Na, ashtu dea. Ah, mirë ke qenë. Po mirë tani. Mirë, mirë. Po pi një cikë me Rozi Radi më pranë gjithmonë një mirë, sepse jeta e ka të reguar që ti ke që një bajt duftarake në karierë, dhe kjo është të pashmangshme, po unë kam arritur të depërtoj dhe të ledzoja Rozi në brënda vetes, që ka një shpirt shumë të mirë. Dhe këtë e te me sinceritet, jo për t'i bërë elogje, sepse unë s'ka bërë kur elogje nga këto, ta din një njërës. Për pos asaj forces në artikulim, apo në kapacitetin e saj letrar që ka, në eksperiencën e saj të vështirë të jetës, Brenda Rozit është një shpirt shumë i madh që di të njohë dhimbjen dhe e vlerëson gjën ashtu siç është. Tani lançoj edhe letrën e parë për ty. Ja. Se, më mirë thuaj, po lançoj videon e parë për mua. Rozi Radi të dua shumë. Ja e shojmë këtu. Leli, surprizë nga Korça! Me Rilke kemi qenë në shkollë të mesme bashkë, është një nga, shpirti shoqërisë, mund ta themi. Kur ulemi me Rilin të avolin, kujtojmë ato kohërat e shkuara dhe gjithmonë ngordin nga të qeshurat me lotë, dhe të marrë një shamë një me vete për fshi lotët edhe në dhemi mbrinjët edhe në ofullat kur jemi me të. Ne presim gjithmonë me shumë malë këtu qytet, dhe sa herë mbidhemi me shoqërinë tonë, janë në situata, domethënë të pavara, ajna na kënaq kaq shumë sa është i papar në për sa i përket humorit. Është një djalë me një talent të lindur, ka një shpritje vokale që nga bariton edhe deri në sopranist. Sopranist nuk njihet shumë si term këtu në Shqipëri, por ai ka një tesitur vokale të tillë, e cila është përdorur shumë në zhanrin e muzikës barok. Dhe pas shekullit 20, një talent të cilin Gjynaqi nuk e ka përdorur. Mua më ka impresionuar jashtëmase shumë me aftësinë e tij aktoriale në shumë opera që e kam ndjekur. Gjithashtu, së fundmi kam parë që ai është bërë një kompozitor i muzikës popullore, zhanër të cilin unë nuk para sërse dëgjoj shumë, po kur bëhet fjalë për këngët e relit, i dëgjoj me kënaqësi. Në më thënë sajrë që shfaqet një këngë e rilit e re, unë e dëgjoj rili, pavarësi se nuk po përqenjë si muzik. Si bariton, e shpresoj që të kapë skenat botërore dhe të nënderoj me aftësit e ti vokale dhe aktoriale, ku do në botë. Rilim, duke se më ke një borç, kemi bërë një këngë ne kur kemi qëndërinjë, e mbanën me Sonilën, një këngë, një ndër në sitarë, më të themë, të cilën ne shpresojmë të realizojmë ndo njerë një jetë, apo jo Moreli, më premtuar këtu në Rozana. Reli e një, të pusport me malë nga Korça, qa? Mi vë papshin, shpresojmë të birë se shpejti këtu. Paula ka qenë një nga studentet... Paula.
talent të shkollës së muzikës. Nuk ka qënë, është. Ka qënë dhe ngellet, ka qënë dhe ngellet ndër talentet dhe ndër njerëzit më me vlera në qytetin e Korçës, sepse ka qënë një vajzë e sinqert, një vajzë e rritur nga familje intelektuale, muzikant, babai arkitekt, një vajzë e thjesht, një vajzë që ka shkelur shumë skena bote, Austri, Francë, që na kanë nderuar, që na kanë nderuar deri në Amerikë. Me interpretimin digital të brillant të saj. Paolo e kanë mbajtur pedagogët dhe në Amerikë, me sa mbaj mend nuk dua të gënjej, po Las Vegas, me sa diun, sepse e pyesnim gjithmonë ka qenë filmi atëherë sot shumë tim me emocionar, Ozan, në radi me miqt, me vlerë të tjerë. Paula tha, ka që në kohën e barokut, tha, Aureli. Cila është ajo këngë që Paula tha? Është një këngë që e ka shkruar Paula. Paula, unë mendoj që në ndalesën e radhës në Korç, unë ti dhe Aureli duhet takohemi për të konsumuar një kafe, për të folur për këtë bashkëpunimin tuaj, që ti vëmë një pikë dhe të vini ta prezantoni turë një gotë rozet. Jo, do të them që Paula dhe sot, Paula, parasysh të kemi qenë miq shumë të mirë me njëri tjetrin, ka qenë një kritike shumë e mirë për vlerat e mia artistike, edhe unë gjithmonë që ajo flete dëgjoj me vëmendje. Paola, faleminderit, është vërtet një surprizë. Paola, faleminderit që ishe me ne sot në një gotë roze, ne do të shkëputemi në pak publicitet. Të rikthehemi pas pak me Aurel Fillimin në një gotë roze. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të një gotë roze, Aurel. Në fillim të bisedës folëm pak cekën pak fëmirin, folëm pak për shkollën, folëm pak për miqësitë e tua. Ndërkohë pam video mesazhin e Paulës, një shoqëri e hershme e shkollës, po dhe e qytetit të bukur të Korçës dhe do doja që të mbeteshim përsëri tek shoqërit. Ke ende ti miq ose mikesha që të thrasin Leli ose vëllai im? Gjithmonë miq më ka, unë e thashë në fillim të bisedës. Dhe përderisa s'kam humbur asnjë mik, kjo do të thotë që ne së bashku kemi krijuar, sepse marrëdhënia është reciproke, ne kemi gjetur njerëz të mirë përballë njëri tjetrit. Por ata njerëz që unë i kam lejuar të më përkëdhelin më shumë janë vetëm dy. Maksimumi tre. Ka qenë motra ime dhe dy motrat që kanë dashur një jetë, që kanë qenë Matilda, Eva, Elmira, Kola. Do të ndjekim njërën nga motrat e tua. Është çuditshme. Përshëndetje Rozi, faleminderit që më bëre pjesë të këtij emisioni. Unë Aurelin e kam mikun e zemrës, vllain tim të vogël, dashurinë time. Leli, bashkë jemi që në moshën 5-vjeçare. Kemi kaluar bashkë gjërat më të bukura të jetës, që në fëmijëri dhe deri tani. Unë të falenderoj që je pjesë e jetës ime, jam krenare që je vllai im, je miku im i zemrës, je gjithçka për mua. Leli, ti ke qenë një shergji i madh kur ishe i vogël. Mua më fusni në sherr me gjithë plakat e pallatit, me të gjitha plakat e pallatit. Gjithsesi, unë prapë të dua shumë, të uroj suksese në jetën tënde, në karierën tënde. Ti e vllai im i vogël do vetesh, edhe pse vite do kalojnë, ti për mua je vllai i vogël. Të dua shumë. Të dali Eva në intervistë është vërtet surprizë, se këto nuk pranojnë asnjëherë në mediatike. Eva ashtu e trajtuar në gjinin femërore. Po kjo puna sherrit si është? Si e sutje në sherr me gratë e pallatit? Çfarë njeriu je kështu? Eva është një vajzë që un kam qenë shumë fat që e kam patur në jetën time, sepse është një vajzë shumë garipe, po e them në jargon të përditshëm. Eva është një vajzë që është trime, që ndodhet në ditët më të vështira të jetës tënde. Është një vajzë që fëmijë ka qenë kështu. Ka qenë ai njeriu që më ka ingranuar mua në batuta. Ka qenë ajo femër që më ka kuruar mua në mënyrën e stjelljes time se si duhet të jemi kur kemi moshë të madhe dhe moshë të barabartë. Dhe sot ka dalë që kam futuruar në shemë e pallati. Pak më parë the që zgjuarsinë ja kam marrë Evës. Mirakolës çfarë i kemi marrë? Duke di. Ne kemi marrë nga njëri tjetri aq shumë se ne rrinim me njëri tjetrin. Po mirë, e di ti çfarë mendon Mirakola për ty? Asë që vënë në dyshime. Më kej se Eva që e fusje në sherë me gratë e palatit. Ja e ndjekim. Jo, jo. Ja e ndjekim. Reli, përshëndetje të gjithëve. Ta dish që nuk të ndajem asnjëherë.
dihet që unë jam mikja me vjetër besoj, ose ndër më të vjetrat, të relit, dhe një jemi që fëmi, ju përshëndes të gjithve, juve që puna ndishti në këtë emision, ka që të ndjekur dhe ka që të dashur të mikjes tonë të përbashkët Rozana Radi. Vitet tregojnë që ne nuk kemi ndarë në asë një moment reli me karakterin e ti, me humor, apo mik pritës, apo me një zemër të madhe, ashtu si që është bashkë me të dashurën gruan e vetë të zemrës Eldën që duat i përshëndes të dy. Ju falendroj për gjithë shka që keni për mua. Unë jam gjithmonë mirë njose dhe gjithmonë do të them këtë gjë. Ju dua shumë dhe ju uroj suksese, urime për gjithë shka që ke arritur sot në karierën artistike, dhe të dua shumë dhe dua të shoh gjithmonë lartë dhe më lartë. Ju përshëndes, ju puth të gjithëve. Pafshim. Faleminderit mira. Është nga të thash, është pjesë e këtij trekëndshi sepse ne dhe brenda familjeve tona funksiononim si motër e vlla dhe unë gjithmonë kam qenë vllaju i vogël dhe vërtet Demira ka qenë motra ime e madhe në art. Mirakola ka qenë një vajzë tipike korçare. Për mua ka qenë një nga zërat më të bukur dhe më të veçantë sepse me atë timrin e saj një vokal të plot, karakter që në që sot quhet një alt ose një mezzo soprano, ajo ka qenë gjithmonë e veçantë në krahasim me shoqërinë tonë, por ka qenë vajza më e urtë në shoqëri dhe më e edukuar. Të dua shumë si gjithmonë. Ermira të presi me dashur në një gotë roze. Aurel, në jetë kemi momentet bukura, ashtu si shtë gjithë ne kemi dhe momentet vështira. Dhe midis momenteve të bukura dhe të vështira, sigurisht që ndrojmë prindrit. Unë e di shumë mirë sa të rëndësishëm ja prindrit ta në jetën e gjithë secilit prej nesh. Jam kurios kush ta ka dhënë këtë foto. Çfarë lidhje ke patur ti me prindrit e tu? Dëgjoj, ma vlera e familjes time ka qenë babai, ka qenë një burr në të kuptimin e fjalës zotëri, i edukuar, i artikuluar, i lexuar. Dashuria ka qenë mami. Mami ka qenë, unë kam një ngjashmëri të tmerrshme me mamin. Mami ka qenë një grua e drejtë për drejtë në artikulim, që dhe mund të pronte me fjalët që thoshte, por vinin nga një shpirt bardhësi. Dhe ishte një grua që gjithmonë ka sakrifikuar familjen dhe ju shndodhur shumë pranë njerëzve që rrethë dhonin në ndihmë. Dua të ndaloj pak tek ajo lidhja speciale që ne miqtë tu më të afërt e dim shumë mirë që ti ke patur me nënën tënde. Një lidhje që e te kalon atë dashurinë e nënës për birin dhe birit për nënën. Është nëna jote ka qenë ajo nënë që nuk të pyeste kur ku je, çfarë je duke bër, por mjaftonte të dëgjonte një ankesë të vogël prej teje dhe vraponte dhe zbathur tek ti. Po, edhe këtë ta kanë thënë. Sepse kjo më përket vetëm, domethënë është ai një rreti shumë të ngushtë. Do ta gatë Nelda. Mami ka qenë gjithçka, domethënë nuk më lejonte të më cënoj asnjë gjë. Atë buzëqeshja ime ka qenë prioritare për mamin. Dhe nuk e di që se në ndëshkoj Zoti këtë marrëdhënie kaq të bukur që kemi patur. Mami 48 vjeç është paralizuar nga një medikament i gabuar që i ka dhënë mjeku dhe deri ditën që iku mami i shtohej doza e sëmundjes në trupin e saj. Por ka qenë një grua që edhe kur ju shfaq skleroza, ajo kishte një lidhje shumë të madhe me mua. Domethënë mund të isha ai vetmi njeri që nuk haroi dhe në momentin e fundit isha ai vetmi njeri që në përmjet syve e daloja që ishim shumë të lidhur shpirtërisht, sepse unë i vija këngë të ndryshme Rozi, dhe ajo në përmjet që palave më rëgonte që kjo është që kjo e ti. Kjo e ti. Do më tënë, në shumë këngëtar që i nga troja melodin, ajo gjithmonë, do më tënë aftë sytë në momentin kur filloja këngën unë. Me mami kam qënë shumë i lidhur dhe e kam parë një vlerë të familjes tonë, sepse ka qënë shumë njerëzore, ju është dodur shumë pranë njerëzve të domethënë edhe shokëve dhe shoqeve të veta, ka qenë sakrifikonte gjithçka. Dhe ashtu siç bëre edhe ti, ti le gjithçka. Ka qenë njeriu që ka vuajtur shumë. Unë di që ti le karrierën tënde profesionale, që nga dita kur morë vesh smundjen e nënës deri në ditën kur ajo u largua nga kjo jetë dhe ke qëndruar me të në çdo moment të ditës. I ke shërbyer si dikur ajo ty fëmi. Ajo deri në frymën e fundit, si që e ke pak dhe ti, të ka kërkuar me sy për të thënë që kudo që të shkoj, unë do të jem gjithmonë me ty. Unë e di sa të mungon ty nëna, të mungon ajo fjala që të thoshte
Gjithnjë kur të shkoja në shtëpi, a u lodhe birë? Si vetëm njëri që të tash në posë dhimbjet që kishte, në posë së mundjen e saj agresive që kishte momente që nuk e dinte edhe ku ishte, gjithmonë marrëdhënia mua më jep të dashuri. Dhe në debatet që mund të bëheshin gjithmonë në marrëdhënie me sëmundjen e saj, ajo gjithmonë mund të ishte birë. Dhe shumë e rëndësishme për natyrën time, mbase për shumë njerëz, po shumë e rëndësishme të dëgjosh një fjalë të sinqertë birë. Pavarësisht se vitet kalonin, unë o qador nga investimi për të bërë hapa në karrierën time, dhe në kohën që shkoja në opera, këndoja, ishin në atë periudhë kam bërë dhe disa role të rëndësishme në teatrin e operës dhe baletit. Unë gjithçka mendje me shpirt kam qenë ka ajo, dhe kjo gjë më ka ndihmuar dhe të jem pak më i përgatitur në marrëdhënie me skenën. Domethënë, shikoja që jeta ka gjëra më të rëndësishme se sa këto momente. Unë po kuptoj nga biseda me ty, tek flasim për nënën tënde, që nëna jote duhet të ketë qenë një njeri i lumtur, sepse tia ja ke shpërblyer çdo ditë të sajën për gjithë shka që ajo ka bërë duke të rritur dhe të edukuar ty. Rozi, unë kam bërë atë që ndjeja, nuk është se kam bërë një gjë shumë të madhe, çdo fëmijë mendoj që do bënë të këtë gjë për nënën. Këtë ke bërë dhe ti për nënën, sepse unë e di shumë mirë, të njohë shumë mirë në ato momentet vështira që ke kaluar me familjen. Nuk është një gjë shumë e madhe, të neglizhosh disa qëllime, apo disa emocione, apo disa për nënën dhe babain edhe motrën, normal. Dy kanë qenë dashuritë e mia në jetë, ka qenë familja, që është nëna ime, dhe babajim, nëna ime, babajim dhe motra, se gjithmonë më kanë thënë pse nuk e përmend babajin dhe motrën, por duke qenë që nëna ka vuajtur më shumë, dhe ne brenda familjes e dim këtë gjë, dhe muzika. Kam një mik tëndin, që titrat e tu i ka përgatitur prej 2 dekadash, po t'i bën gati. Ja ndjekim këtu. Të përshkruar me pak fjalë mitësin ton të kaq viteve. Ti gjithë një je një potencial energjie që ritmon fort me shumë dinamika në çdo atmosferë tonë në shoqërore apo familjare qoftë. Sepse ti je një shpirt i vërtet artisti, ti krijon marrëdhënie në çdo gjë që sheh, në çdo gjë që ti jeton, duke kërkuar gjithnjë të jesh vetvetja, gjë të cilën ti parë të cilin ti e kërkon shpeshherë dhe mes njerëzve që ty të rrethojnë, dhe kjo mbase të bën dhe më të veçantë dhe duke gëzuar vërtet në vlerat që ka çdo atmosferë e çdo vend që ti je pranishëm. Do thoja, do veçoja ku krye fjala e shumicës prej atmosferave ku ne jemi të pranishëm është e qeshura, dhe shpeshherë kjo fal te, fal energjisë tënde pozitive. Them me bindje që jam me fat që kam një mik vëllasi ty, më mirë një mik se një thesar. Ju përshëndes. Armando është një vlerë e artit në Shqipëri, dihet është baritoni i teatrit të operës dhe baletit, por që në njohen në kontaktin tonë të parë ne kemi patur shumë të përbashkët, sepse gjithmonë hasemi me fjalën që vinë nga familje intelektuale, apo kush kanë qenë këta, do më thënë, dhe unë them që jo, artisti lind artist pavarësisht familjes që vjen, pavarësisht qytetit, fshatit, kantonit, ku ka. Lindur dhe ku është rritur. Dhe gjithmonë s'ka pëlqyer kjo që nuk gjeni një defekt tek artisti dhe fillonin thashë në mëse të ardhur janë këta. Dhe kjo ka qenë impakti i parë që un kam gjetur të përbashkët me Armandon, sekondë që jemi gjithkohon në opozit, sepse gjithmonë shikojmë njerëzoren. Gjatë bisedës tonë në studio kanë ardhur zëra nga Tirana, nga Korça, nga teatri operas dhe baletit. Ndërkohë, një zë tjetër sot vjen nga La Scala. Dihet kush është. Kush është? Renisi. Ja ndjekim këtu. Renisi. Përshëndet Rozana. Përshëndet nga Milano RLK. Sepse të kuam të shtunën në martesën e vllajt tim. Atë natë ti për mua ke qenë njeri më rëndësishëm. Si ke qenë njeri më rëndësishëm këto 25 vjet. Me buzëqeshin tënde, me talentin tënde. Jam njeri më me fatë që kam një vllasë ty. Të dua shumë. Renisi me emocionoj. Do të ashtë i pse. Renisi ka qenë nga ata shok, artist, shok, si të duash, mund të quash, që unë e kam njohur në Akademinë e Arteve, ne ishim në katedrën e Kantos, unë, Renisi dhe Sidrit Bejleri, dhe ka qenë reli që lash në Korçë.
Do më thënë relin që lash në korqa pas të krenisi. Sepse unë vija në i teren të panjohur në Tiranë dhe kësha lën relin në atë qytet, sepse këtu ilustrova me ato regullat që kërkonin pedagogët tanë që të është një trysni e frikshme kur bëj një analizë, sepse më mësua një mënyrë tjetër komunikimi, një mënyrë tjetër sjellje, dhe Renisi ishte reli. Ishte shumë i lirshëm, bënte batuta, ngacmonte gocat në klasë opere, ka momente që vinte në shtëpinë time dhe unë zgjohesha nga gjumi në krevat me Eldën dhe gjeja në mes Renisin se ishte i tillë. Ishte ndërtuar artist, ishte i lindur artist. Por gjithmonë njerëzit që un kam dashur me shpirt, Zoti më ka larguar Kosovë, Itali, Amerika, Australi. Që të uftosh. Po. Dhe Renisi, mua Renisi më mungon shumë. Më mungon shumë për atë pjesën adoleshente që njeriu e merr me vete në çdo vit. Reli, më thon nga regjia që Renisi ka harruar të thotë diçka. Do ta dëgjojmë edhe një herë? Le ta thot. Po pse qesh? Një sekondë. Ja do një nga këto do thot, sepse ai fal se harrova. Ato lekët borxhim ke kur të më japësh. Kot ja fut. Ja fut kot sepse ja fut kot sepse gjithmonë është ai termi, mos ajo korçarët vetëm leka leka. Në të shapo të katën vllai ty si e plek. Të lekët e vllajit i ke ti. Domethënë ne kemi qenë shumë të lidhur, Renisi ka qenë një artist i shkëlqyer. Duke qenë se cekëm pak teatrin e operas dhe baletit, një institucion të cilit ti i ke dhuruar dhe i dhuron ende talentin tënd. Çfarë emocionesh ti jep duke parë këtë foto? Rosana, kjo është shtëpia ime. Do të thon shtëpia ime e dytë, unë për mua kjo është shtëpia ime e parë sepse unë këtu kaloj pjesën më të madhe të ditës. Jam munduar të kem momente të bukura. Kam patur fatin të bashkëpunoj me artistë mrekullueshëm. Të shqiptar dhe ndërkombëtar. Kam patur fatin që të bëj gjëra të bukura brenda mundësisë ime. Nuk kam qenë si këta artistët e tjerë që thoshin, "No, këtu nuk të japin mundësinë, po jo duhet të kesh mik që të fitosh." Unë gjithmonë jam një studentit në këmbë, e kam përgatitur rolin, kam konkuruar dhe që në kontaktin tim të parë, sa unë jam emëruar shumë mirë në Teatrin e Operës dhe Baletit, 19 vjeç. Ishte kjo iniciativa që unë do shkoj ta provoj. Pse jo në fund të fundit, a jam artist, a e di veten artist, a e ndjej brenda meje atë gjë që nuk e shikon asnjëri tjetër përveç teje. Atëherë duhet të bësh. Unë do ta bëj dhe kam provuar. Dhe sot jemi këtu. Dhe kam jo, kam arritur në konkluzionin që nuk e ka, domethënë mos kërko të arrish në i mbështetur diku. Po provo gjithmonë veten, provo të brendshmen tënde. 25 vite karrierë të suksesshme. Ndërkohë, 20 tjetër, jo nga La Scala, nga Top, ka ardhur sot në një gotë roze për të thënë diçka. Ja ndjek. Përshëndetje Rozana. E që mund të thuash për Relin, shoku, miku me i mirë, personifikimi i mirësisë, do të thosha unë. Reli të uroj shumë suksese, edhe mos harro kur të buzqeshësh. Edhe Dori është një ndër zërat më të bukur që ka Teatri i Operës dhe Baletit. Unë asnjëherë si kam parë si artista, me të vërtetën, mos bëj këto. Unë i kam parë si miqtë e mi të zemrës, me Dorin kemi qenë në universitet, bashkë, një vajzë që gjithmonë mi jep dashuri, një vajzë që gjithmonë ka qenë korrekte në artikulim, nuk ka lënduar. Kur nuk më ka lënduar, unë mund ta kem të kaluar në një kur i bërtas me nerva, sepse Dori është një vajzë që është shumë artiste, por është pak e tërhequr. Dhe mua kjo gjë më ka bërë po përshtyt. Po ja, mund t'ja thuash. Po, jo, ja kam thënë gjithmonë, ja them për ditë. O, Dori më mungon dhe gjithmonë e lem që kur do të takohemi, Dori gjithmonë i dalin punë, sepse dhe ajo ka patur të njëjtin fatin timin që kujdeset për dy prindrit e saj. Ke kënduar këngë pafund. Ke një repertor që ta kanë zili shumë këngëtar. Shpesh dëgjoj këngëtar të cilët të marrin telefon dhe ti jep këshilla se si duhet të jetë programi i tyre gjatë mbrëmjeve të tyre live. Kemi shumë të mirë. Miq që edhe nëse nuk do t'i kisha marrë dhe unë ta siguroj që do t'ishin të dere studios, tu do kishin ardhur vetë për ty. Dhe i kërkoj ndjes të gjithë miqve të tu që janë pa fund, të cilët dhe nuk pata mundësi t'i gjeja hapsirë për një gotë roze në emisionin tënd, sepse ka aq shumë sa nuk e di se si do të mbushet ky minutazh. Ama këtë personin që do të vi tani nuk e lija do të jash se nuk kam nerva dhe kohë të merrem sepse është një uragan i vërtet. Ja ndjekim. Aureli është nga ato miqtë e vërtet që është vështirë për t'u gjetur. Vështirë t'i lësh të shkojnë dhe e pamundur të harrohen. Miqtë tregojnë dashurinë e tyre në momentet e lashe, jo lumturia. Ky është Aureli,
i cili është gjithmonë aty për miqtë e tij. Një artist i shkëlqyer, po dhe një mik i rrallë. Shoqëria sot nuk është gjë e madhe. Shoqëria është bashkimi i miliona gjërave të vogla. Je i veçantë, Aurel. Të dua shumë. Jam me fat që të kam në jetën time. Faleminderit. Angela sot është këtyre përditshmja ime. Ne jemi bashk pothuajse çdo ditë. Edhe un jam me fat që kam një Angela Peristeri në jetën time. Për shumë arsye. Angela më ka mësuar që jeta është e shkurtër dhe më ka mësuar që çdo moment i kësaj jete duhet shijuar. Angela është një vajzë që çdo dhimbje e kthen në forcë. Është një artiste që çdo fjalë e kthen në muzikë. Është një vajzë që ditë ndaj të mirën nga e keqja. Dhe është një këngëtare që të mëson nëpërmjet këngëve të saj që dashuria ka një vlerë shumë të potenciale në shpirtin e njeriut. Sa bukur flisni ju korçarët më, Aurel. Dhe faleminderit shumë, dhe para se të vija në emision më tha që apo shkon ke Rozi, se vija në dyshim që diçka nga kjo. Po, po, nuk ka 2 pa 3. Ja e ndjekim. Relka. Hey. Përshëndetje Rozi dhe Aurel, ata dihet që pritet kjo video nga mua, pasi Aureli për mua është nga miqtë më të mirë. Kemi ecur bashkë në fillimet tona, kemi qenë gjithkohës në përdore, dini këndoni gjithkohës aty në skenë dhe teksa shoh Aurelin tani duke ngjitur shkallët e suksesit. Sukses do të thonë u quaj kur e shoh Aurelin aktiv, i kërkuar në koncerte, në punë, në evente familjare, shoh gjatë gjithkohës dhe kur dëgjoj fjalë shumë të mira për Aurelin dhe më shoqyr më në fund. Jam e lumtur për ty Aurel dhe të uroj shumë suksese. Blerina. Blerina. Edhe Blerina nuk është kështu. Kaq strikte në të folur. Vërtet. Si është? Si është? Blerina si qesh Blerina për shembull? Ka një të qeshur. Blerina është adrenalina e grupit ton, sepse gjithmonë ka e ka thënë mendimin me z. Edhe në vendin që s'duhet, e ka thënë mendimin e saj me z. Blerina është një vlerë shumë e madhe në shoqëri, sepse të ndodhet në ditë të vështira. Aurel, do të ndalojmë tek familja jote e vogël, po shumë e bukur. Do doja ta filloja kështu. Dasma. Një dasëm pak e veçantë. Sepse unë e di, por duat ma thuash ti. Ka që 27 koriku i vitit 2003. Të thash, prindrit e mi, dy njerës të mrekullueshëm, vendosin që dasma të bëj si çdoja unë. Ndryshe nga mentaliteti qytetit ku ne jetonim, ndryshe nga rregullat strikte të të bëri dasëm, më tha të keqen babi, tha, fto gjithë shoqërinë tënde, tha. Do ftojmë vetëm pak familjar. Sepse kjo ka qenë dëshira ime. Mm-hmm. Dhe dasma ka filluar ditën e njëjtë. Në shtëpi. Domethënë jo, quaj që martoja Aureli me Hilda. Po përgatitje. Por sepse para. jo, kishin ardhur gjithë shoqëria ime dhe unë duhet të merresha me këta, të argëtoja dhe të argëtonim njëri tjetrin. Haruan për çfarë kishim ardhur. Domethënë qëllimi ishte dasma Aurelit, por me një kusht që dasmën unë duhet ta bëja edhe në Korçë. Aty donte shoqëria ime. Mm-hmm. Ta bënim ndryshe. Dhe ndodhi që vërtet ashtu e bëm në Korçë. E bëm në Korçë, pa haruam radhën që kjo Haruam që duhet organizonin disa gjëra, që duhet bënin fotografi që të kishim kujtim. Sepse ishim të thash dy adoleshentë, vërtet ne kemi qenë shumë të vegjël, 23 vjeç kur jemi martuar, 23-24 vjeç, dhe haruam që dushim për disa gjëra. Dhe erdhi momenti që do shkojmë të marrim nusën, kush do shkojmë të marrë nusën, do shkojmë të gjithë, kush të doj let vi. U bëm 2 3 4 5 7 taksi, 9 taksi tash ua kush po martohet Al Capone. Po, shoqet që dilin bënin humor, nuk ishte videokamera në atë kohë. Dhe unë isëm, vajtë të marëm nusen, në vend të futëshim të menim nusen, vajtëm në përqeu u obori që ka Elda në fshat, a i obori me pep, dhe nuk u futëm në shpi, po ndonjim ke pemët. Ata dy drejtues, ose dy personalitetet që kishim marrë për të na orientuar këtë traditën që kemi ne, na prisnin ke dera për të futur, ne rinim anim pemë të gjithë jashtë. Animalët, se tash pemë, ne rinim animal. Dhe aty si... më rip, unë bartove dhe fillove të haje pemë, se sa, po, se ishe peqar haje mollë. Po iku që shoqëria ke pemët edhe unë thash meni nga një mollë, por rinim pa animal aty dhe arruan të futë që menim të bënim atë traditin që duhet të bënim. Sa futem për të marrë Eldën, i thash, ua, sa e bukur që në ke për ti, arova që një ishte dita jonë për martoheshim, kujtova se ishim personaje në operane. Dhe aty kujtova që duhet ta shkelja. Do më ndëmë bëra shumë mi që e thashtë të fjalisë, sepse ishte i zakonin që duhet a shkelësh nusën, dhe unë e shkela me të dyja këmbët dhe e munda. Do më ndëmë, aq që fort isha në një instiktin të mi, që
nga këto tradita një Aurel, ju për para se të bëheshit bashkë me Eldon, keni patur shumë debate, zjeshit shumë të dy, ishit ndërkohë shumë shok, realizuat ëndrat që i kishit së bashku. U dashuruat, u martuat, bletat e shtëpin tuaj të ëndrave, dhe në fund fare, punuat të dy në një institucion, u bët dhe kolek, dhe më në fund vjen kurora, djali juaj. Që është një investim vërtet i përbashkët, por në ndërtimin e ti dhe në formimin e ti, ka një vlerë të paçmangshme, domethënë gjithçka e ndërtuar aq bukur dhe aq mirë i takon Eldës, sepse unë në atë periudhë jam përkushtuar jetës së natës ku lëvroja profesionin tim, kujdesesha shumë për mamin tim dhe erdhi Neo, Neo i rritur nga gjithë shokët dhe shoqet e mia. Pse i thua Neos Guzzo? Guzzo. Nuk të ndihmon askush për të arritur atë që do. Secili prej nesh duhet t'ia vërë qëllim vetes dhe normal që kur merresh me atë qëllim do të shkosh në një definicion. Që do jeti suksesshëm apo jo, atë do e tregoj koha. Por njeriu në fund fundit ia vën një qëllim vetes. Nuk ka përdahet, nuk krijon shumë degëzime dhe pastaj do të ngelet pa gjë. Por Neo është një natyrë shumë e tërhequr, e kundërta ime edhe e kundërta Eldës. Është vërtet një djalë që me ne hapet pak, është racional. Mbase i ka gjërat e qarta. Shpreh ndjenjat? E shpreh, po jo siç jam mund dhe Elda dhe jo siç jemi ne në rrethin ton. Ne është shumë i kujdesshëm në artikulim. Është shumë individualist. Gjanshin dhe nga motra ime, do më thot. E prisje ti sot një mesazh nga Neo duke editur natyrën e ti? Nuk e di, edhe mundet. Mundet këtë bërë një mesazh, mundet. Sepse vetëm njerë që e ka bërë, e ka detyruar Elda dhe kur kam shkuar në shtëpi, pashë ata të dy, kishin diçka që shkonin. Me detyrim, a? Po, sepse ne nuk do të fshihet në nijen e prindërve të vet. Ja të shohim, ka bërë Neo një video për ty. Përshëndetje Rozi, përshëndetje ba. Jam i sigur që po ja kaloni shumë bukur. Thjesht, u bë dhe unë një surprizë vogël si gjithë të tjerët në jetën e babit, që kanë qenë të rëndësishëm. Ti je një njeri shumë i mirë, prind dhe shok shumë i mirë. Dhe të dua shumë dhe do të dua gjithmonë. Bashkë nga lofshi bukur. Ky është një mesazh nga zemra. Nuk mendoj që është detyruar. Ndjehet në gjithçka që ai tha dhe në emocionet që kishte tek mbylli video. Ne jemi shumë të lirshëm në marrëdhënie. Nuk e kam krijuar kur atë, nuk kam dashur të jem ai që babai për ne. Nuk kam dashur kur të më thras baba, babi, nuk kam dashur, gjithmonë kam duke jetuar në grup, duke i marr vetë më të bukur, momentet më të bukura e jetës, kam dashur që dhe Neo t'i marri momentet më të bukura e jetës. Por të thash dhe njerë, do doja shumë që të bënte çdo gjë që do doja ai në jetë. Mua do të më ketë përkraje shpirtërore dhe mbështetje emocionale në çdo moment të jetës së tij, sepse përveç se jam baba i tij, mendoj që është dashuria e vetme e sinqertë që mund të kem në këtë ruzull toksor. E jetës tënde. Reli, e filluam emisionin me një çift që lindën një fëmijë dhe e pagëzuan me emrin Aurel. Po e mbylli me një tjetër çift që lindën një fëmijë dhe e pagëzuan me emrin Neo. Por ky çift nuk do të arrinte dot të krijonte këtë familjen të bukur pa këtë zërin këtu. Përshëndetje dashurosi. Përshëndetje Reli. Zemra jonë. E imja dhe Neos. Me siguri e po çuditesh sepse duke më njohur mirë, e di që unë nuk dal nga ato korniza siç më thua edhe ti. Por e di çfarë mendova. Mbase ka ardhur momenti që të them shumë pak nga ato që dua të them. Shpesh mendojmë që kemi shumë kohë, por nga ndonjëherë koha bën rengje dhe bëhesh pishman që nuk i ke thënë ato fjalë zemre. Nuk dua të flas për ty si artist, sepse ajo është diçka evidente. Dua të flas për atë që jem mbrapa kuintave, për njeriu më të pastër në shpirt që njoh. Me më këmë në tokë që njofë, më të ndjeshëm që njofë. Atë njeri
që pikën më të fort ka argumentin. Dua të flas për atë shokun, mikun, më besnik që njohë dhe lumë kusht ka fituar ty. Reli shpesh, unë të mërzis me atë natyrën time që mërzitem shumë shpejt dhe ti ja i limani ku gjithmon prehem qetësisht. Dua të të them se ti e ritmi i shtëpison. Pa ty s'ka jetë. Pa ty s'ka jetë familja, tavolina, shtëpia, çdo gjë. Ti na mban gjallë me batutat që të vinë natyrshëm, me shakat, me humorin e hollë që të karakterizon. Për të mos folur pastaj, për atë çka je ti për djalin ton, për shpirtin ton, për jetën ton. Je i dashur, je tolerant, atëherë kur duhet. Dhe mbi të gjitha je diplomat sepse ti e di që unë marr kot shumë shpesh me të. Shpresoj që ne o të marr shumë nga këto cilësi për të qenë sa do pak në lartësinë tënde si shok jete. Dhe më e rëndësishmja si birë. Sepse pak e din kush je ti në këtë drejtim. Sa vlera ke ti si djali dy prindërve dhe sa krenari ke bërë dhe i bën çdo ditë ata. E di çfarë dua të thuroj. Dua të thuroj vetëm shëndet. Pasurinë më të madhe që kemi. Të tjerat vinë vetë. Dëgjoj shpesh që thuhet një shprehje. Pra një burri të suksesshëm qëndron një grua e fort. Jo, këto cilësi të atribohen vetëm ty. Ti ke ecur vetë, ke ecur falë këmëngulljes, guximit tënd, dhe falë aftësisë dhe talentit tënd. Prandaj, mendo pozitivisht sepse jeta është mendim, ashtu si ti më thua, kjo është shpreha jote. Uroj të kemi dhe shumë vite përpara që të shijojmë ciklet e jetës bashkë me Neon. Por kjo mbetet për të parë, sepse ekziston vetëm ky moment. E nesërmja, akoma. Po e mbyll jo sepse i thash të gjitha, por koha televizive nuk mjafton. Të dua zemër. Të dua unë dhe Neon. Duke se ato misione që shikojmë Big Brother dhe ngulen njerëzit dhe marrin emocione të forta, sepse në fund fundit, kjo është jeta. Me Eldën e kemi thënë çdo gjë njëri tjetrit. Elda ka qënë, ne jemi rritur bashkë. Ne kemi qënë qëtë 17 vjeç bashkë. Çdo të bukur, çdo moment të vështire kemi kaluar bashkë. Për mua Elda ka qënë vlera e familjes, vlera ime. Ka qënë vajza që erdhi në familjen tonë dhe babai gjithmonë thoshte që duhet ta mbajmë afër sepse ne kemi një tjetër traditë dhe kjo ka lënë një traditë. Elda u përshtat me gjithçka tonën, të bukur apo të keqe që ata e di vetëm ajo. Por Elda ka dhuruar shumë shok dhe shoqet e mia që vinin në net pa gjumë, në net në vite të stëgjatura, jo ditë. Prandaj dhe shumë njerëz e duan dhe sot më thon mua që më shumë dua Eldën se ty. Por ndryshe nga unë Elda është një natyrë që është shumë e lexueshme. Është shumë e lexueshme dhe kur i ngelet shefi, edhe kur i jep dashuri të pastër. Është një njeri që unë nuk do ta shikoja dot jetën pa Eldën. Sepse është i vetmi njeri që do të më kuptonte dhe do të më pranonte mua kështu siç jam, me të mirat e të këqija që kam. Unë kam qenë me shumë faqe që partnerja ime që ke kaluar jetën tënde dhe do ta kalosh deri në 100 vjet uroj me gjithë shpirtin për kraj Eldës. Kam qenë shumë fat që Zoti më kompensoi me një vajzë të tillë për të jetuar së bashku si dy shok të vërtet. Aurel, me ty do ta bëja një muaj këtë intervistë për ditë, po pa u ndalur fare. Faleminderit shumë. Je më ke emocionuar shumë. Unë mendoj që ti je njeriu që çdo cep të trupit e ke zemër. Faleminderit shumë. Ke një zemër që rre dhe fal shumë dashuri, fal mirësi, fal pozitivitet dhe mbi të gjitha muzikë dhe zë shumë të bukur. Uroj të mos ndryshosh kur për askënd, sepse ti Aurel je nga ato pak persona që e meritojnë emrin njeri. Faleminderit që isha me mua në një gotë roze. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi dhe emocione veçanë. Një dolli për jetën. Ishim
Me Aurel Thëllimi në një gotë roze, e dini gjithmonë, ju kam zemër. Një gotë roze, të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze me Roza Merati. Ești verde.